Përshëndetje vogëlush të vegjël dhe mirë se erdhët përsëri këtu në kanalin ton funkidscollection.com, ku sot do ju paraqesim këtë koleksion të mrekullueshëm mbretëror nga princeshat e Disneyt, të quajtur Mbretëria e Vogël. Ky komplet është i përshtatshëm për mboshat mbi 4 vjeç. Fëmijët më të vegjël se sa mosha 4 vjeç nuk duhet të lejohen ta përdorin këtë komplet sepse ka pjesë të vogla të cilat mund të jenë të rrezikshme në kalimin e tyre në fytyn e fëmijës. Okej, pra miq të vegjël, atëherë le ta hapim këtë kuti edhe të lozim me këto princesha kaq të bukura. Këtu kemi 5 princesha. Princesh Tiara, Princesh Hirushja, Princesh Borbardha, Princesha Bukuroshja Belle dhe Princesh Arieli. Të gjitha këto princesha të bukura kanë veshur fustane ballosh me xixa. Edhe këto fustane janë me ngulje, kështu që ne mund t'i ndryshojmë fustanet ndërmjet njëra tjetrës. Këto janë të mrekullueshme. Dhe këtu ne kemi 5 princeshat. Ato janë me kostumet e tyre të banjove dhe ato kanë shumë ftohtë. Kështu pra ne mos të humbim kohë dhe t'i veshim ato me fustanet e tyre të bukura. Ne do të fillojmë me Princesh Tiarën. Këto kukulla janë pothuajse madhësia e njëjtë me kukullat e Magic Clip. Këto janë një çik më të vogla. Le t'i krahasojmë. Arieli është kuklla nga Magic Clip, ndërsa Tiara është kukulla nga fustanet me ngulje. Siç e shikoni, kukullat e Magic Clip janë pak më të mëdha se sa kukullat me ngulje. Okej, atëherë le të veshim fustanin e Tiarës. E si që shikoni, Princesh Tiara është e veshur. A nuk është kjo shumë e bukur? Edhe tani le të vazhdojmë e të veshim princesha tjera. Tjetra do të jetë Princesh Borbardha. Këto princesha janë kaq të bukura për të luajtur me to.
Këtu pra edhe princesh Borbarda është e gjitha e veshur dhe gati. Fustani shumë i bukur. Këtu në kokë ka një fjongo me molla me xixa, fustan me xixa, që është shumë i bukur. Tjetra do të jetë princesh Hirushja. Ja pra edhe princesh Hirushja është e gjitha e veshur dhe është gati për të shkuar në mbrëmje Vallezimit. I gjithë fustani është me xixa. Princesha tjetër do të jetë princesh Ariel. Ja pra këtu kemi princesh Arielin, komplet e veshur dhe gati gjithashtu. Kjo është një copë ekstra, të cilën ne mund ta ndërrojmë me zemrën, por për momentin do të mbajmë zemrën Lela. Princesha tjetër do të jetë bukuroshe Belle. Si që thash, këto kukulla janë shumë të lehta që t'i veshësh dhe janë shumë të bukura. Kurora e saj përbëhet nga 3 gongje trëndafili. Edhe kjo është bukuroshja Belle. Princeshat gjithashtu mund të ndërrojnë fustanet me njëra tjetrën. Atëherë le të ndërrojnë fustanet me njëra tjetrën princesh Tiara dhe princesh Ariel. Le ta heqim këtë pjesë të fustanit dhe ja veshim Arielit. Dhe ja ku I kemi të dyja të ndërruara fustanesh. Pra, sapo I kemi ndërruar fustanet me njëra tjetrën. Ju të dyja dukeni përsëri shumë të bukura. Kjo pra vogëlush të dashur ishte gjithçka ne kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni në funkidscollection.com për të tjera video nga princeshat e Disneyt.
Vazhdoni qëndroni me ne dhe miropafshim në videon tjetër.